E jemi gati tani të luajmë së bashku Shtrak Shtruk. Yes. Dhe tani loja preferuar e shqiptarve, Shtrak Shtruk. Shtrak Shtruk në Wake Up. Çararam, pim, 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 pim. Keni të drejtë, është Lavien Rose. Isha fiksuar unë me me ato titullin një këngë franceze. Oui, oui, si franceze që janë, jam shumë franceze dhe keni shumë të drejtë, ndjes okay. Publike. Edith Piaf, Lavien Rose. Tani, kemi dy njerëz në telefon, Joanën dhe Enin. E janë të dy në Tiranë. Shtrek Shtruku i fundit për këtë sezon. Mirëmëngjes Joana, mirëmëngjes Enin. Mirëmëngjes. I fundit fare? I fundit fare. Shtrek Shtruku ikën në Peru, siç kemi thënë, ai kemi paketuar për në Peru. Eni dhe Joana, ti pyesim, mendoni që duhet ta mbyllim Shtrek Shtrukun? Jo. Ashtë trak truku, në asë emisionë, në asë emisionë. Në përmjën në të që. Pjumë të, Joana. Bravo të. Asë emisionë. Merë më shpesh. Pushojmë i qikë dhe një të shpërin të bojës. Kemi nevoj për një yeah. reset vogël. Atëherë, Eni ishte djalë, me që e kuptuam nga zëri. Kështë që nisim edhe me Joanën të parëm si vajzat. Joana, në thuaj diçka për vete. Ok, unë jam Joana, jam mësuesë. Dhe fatë që i sysh, po ju, unë kam një muaj në pushime. E di, po vuan, do me thënë. Jam nga Durrësi. A, shumë mirë. Po, sot jam në udhëtim për Valbon. Bravo, sa mirë. Bëf shef, andaj. Joana për në Valbon. Eni, po ti çfarë po bën? Okej, vetëm ka. Po, okej, ndjes. Po, Joana. Mundi të thash vetëm për një kërkesë, Top Albania do të ketë Val edhe këtej nga Veriu. Ka. Po duhet i kërkosh atë, duhet të RDS-ja, duhet të RDS-ja. Po jemi nga Kopertania live. Live, okay, online, po. Nuk mund të shkarkosh edhe aplikacionin, Joana. Po, mund ta bësh atë. Top Albania Radio. Ka internet, po kur makinat kanë RDS, sepse frekuencat duhet detyrimisht të ndryshojnë. Nuk mund të jetë gjithmonë në 100 MHz, duhet të ndryshojnë për shkak të. Kështu që duhet i ndiqi RDS-ja i ndiqet vetë. Po gjithsesi. Shkojmë tek Eni. Eni, na thuaj edhe ti diçka për veten dhe nisim lojën. Po, më jetoj në Tiranë, ndjeku si rregull për punë, se kam të gjej në kamion, vetëm që në mëngjes emisionin tuaj. Na vjen mirë? Mhm. Me pushime kur nisesh? I bëra. I bëre. Po, më në kaluar, po. Ku ishe? Në Borsh. Në Borsh, si kalove? Sa mirë. Pa çmimet e kripur apo deti i ëmbël. I paskan rrit dati, se do ikim Borsh vetë. Çdo e keqe e ka një të mirë. Nisim me lojën tani. Joana, fjalia për sot është kjo. Vëmendje. Amit dhe Ladit u pëlqen të pinë shampanjë në Shtrak Shtruk. No bor. Mirë, përgjigje shumë e mirë. No bor. Logjikshme. Por është e pasakt, o Joana. Pasakt. Sepse nuk e kanë shtëpinë me obor. Jetojnë në pallat. Sapo e kanë gjetur gjeraqinat, gjeraqinat që kanë flaksut. Eni. Ta lexoj un fjalin dhe më pas jep një përgjigje. Amit dhe Ladit u pëlqen të pinë shampanjë në Shtrak Shtruk. Jacuzzi. Në jacuzzi. Eni, çike, kështu ti. Se përballojnë dot ata. Është super përgjigje, po është e pasakt. Okej. Okay. Duhet të shkojmë në raundin e dytë ku Angie do të numërojë se sa shkronja ka fjala që po kërkojmë. Sa e mbledh gjithë vitin me këtë punë numërimit, ju se keni ide, domethënë. Ta mbaroj edhe sot, të lutem. 5 shkronja ka kjo fjala. 5 shkronja. 5. Joana, Amit dhe Ladit u pëlqen të pinë shampanjë në Shtrak Shtruk. Mundet të mos jetë edhe vend. Disa thonë për shembull në dark. Në dark. Në got, shampanjë në got. Po që pozitoj janë të pasakta fatkeqësisht, po. Dgjoj mirë. Ku? Mendova për muzg, por sa muzg. Anë muzg, po ai është me katër shkronja, po. Shije, po. Erdhi muzgu, nxirr shampanjë. Tingëllon si një këngë e Ledrit, shampanjë në muzg. Më duk më shumë kështu si 50 Shades of Grey, se sa Ledri. Oh, klagi me shampanjë, klagi me shampanjë. Është e pasakt, e kuptoj, Ana. Shampanjë muzgë, e që e turime. Oke. Eni, pa. Amit dhe Ladit u pëlqen të pinë shampanjë në Shtrak Shtruk. E pranojnë. Pa të me fjallë me 5 shkronja. 5, vetëm 5. Banak. Banak. Po mu se pje qëmpa edhe në banak. Si zotni. Marini.
Është pas sakt. Tarat? Ja. Ja, prit, prit. Në raundin e tretë. Priteni, prit. Në raundin e tretë ne japim një shkronjë ndërkohë që i ftoj Gjeraqina në WhatsAppin ton në 069-442-873. Mund na shkruani, ju mund bëheni fituesi të kësaj loje. Nuk i dihet asnjëherë se si shkon deri në fund. Shkruaj dytë është A. A si abetar e fort të dua. Me ato shkronja të tua. Dora ime u mësua, mendja ime u ndriçua, ka mësuar të lexoj, shkruaj bukur, recitoj. Joana, shkronja e dytë është A, fjala ka 5 shkronja. Amit dhe Ladit u pëlqen të pinë shampanjë në shtrak shtruk. Është një mënyrë romantik. Po provoj njëro, Joana, zë sumbet gjë, veç po fitove. Vark. Në vark. Në vark. Përgjigje shumë e mirë. Kërë shkronja. A, 5. Vark, po. Vark, është vark, është në kokë, është në kokë shkronja. Po në bark. E vë shampanjë në bark. Jo, jo, në vark. Barkun e Ladit. Shë pasak, to. Barkun e Ladit. Shë pasak. Ladit e ka kërthizën e madhe. U entuziasmova për një moment kot. E mbush me shampanjë. Got me fron. Te barku i Ladit. Eni, Amit dhe Ladit u pëlqen të pinë shampanjë në shtrak shtruk. Me 5 shkronja, shkronja e dytë A. A do ndihmën me kanë shkruajnë për bërë keni hequr? Nuk ka shkruajnë të për bërë. Ja ta themi ne tani. Okej, qëndroj te Tarat. Tarac. Tarac. Po s'ka, pra ne tham që s'ka shkruajnë për bërë. C. Po, se ka një R Tarac. Është R. E vërtet. R. Eni, është nuk është me R. S'ka R fare kjo. S'ka. Është një vend intim, pra, është ka intimitet këtu, ka intimitet. Bas. Vask, që tha? E gjeti! Êshtë vask, është vask. Ua, që ishte mendimi i parë që është... A, ma e një. Në parë që në tytët. Tip? A, sa do e da toja. A, ma mërzitëm të rini. Me mërtema? Ok, pëse tha gjakuzi në fillim, edhe ishte ka qafër. Ti u amrove shumë, po se bërim do gjakuzi atë, se kjo ishte vask e thjeshtë, shkreta, ishte pa... O, jini, po... Pa bubbles. Me vërtet sa do e të thoja, po e se këshu kotë? Jo, vask do e të thoja, më vask e të staratëm. Se ndajmë do të abonimi në dysh. Një muaj ti, një muaj ti. Po si dërgoni, bëjni kështë të ka qiftë, ku ti unë, si të ndem? E tha Joana. Shiko. Guri letra dhe këshore. Po si që... Do të shojmë mundësin për të dënë se cilit nga një abonim edhe se ne nga që kemi këto për para, kemi këto ditet e pushimit që janë në fund korrigo. Bravo. Sa po e foja lushua zhurma nga studio që e gjeti. Po në fakt rada e jote, e jote e ishte, po i doli Joanës. Jo, ka problem, ka problem. Jo, përpërme një një një. Joana. Joana, si më mirë. Opcioni ti tretë, Joana, ishte vark. Pastaj ti the vask, që ishte jashtë radhës, po ne ta quajtëm gjithsesi. Po mos na gënje. Okej? Kështu që je fituese, pra Joana ka fituar 3 muaj të abonimit në aplikacionin Digital. Eni gjithashtu, se do ta gjejmë. Kemi dy fitues. Kështu që faleminderit, ju lumt. Bravo ju qoftë. Kalofshë sa më bukur. Bye bye. Mbyllje perfekte është rreshtat. Sa mirë. Pushime të mbarë të dyve. Hajde, gjithë mirë, rrugë të mbarë. Shijoj Valbonën, Joana. Me qenë fjala, me Digital mund ta shikosh programacionin edhe në Valbon në celularin tënd. Kjo është një gjë shumë e mirë. Dhe ti tani bëhesh sërish pjesë e familjes. Jep. Festojmë së bashku 20 vjet Digital me ofertën më shpërblyese me ulje çmimesh deri në 50% dhe dhurata për të gjithë klientët e rinj. Po duhet të nxitoni të përfitoni deri më 31 korrik, sepse Digital është 20 vjet pjesë e familjes.